Që një ditë, se dhe shohëm ka pak, a din. A din, Me është kalu kohën. Është e vërtet. Një ditë po kalon nona tina e shoh radarin. Nonës ti. Po, da shoh biro, da shoh, shpejt të heq nona. A din këtë që, sa kemi bo të ke? Ja, që na kesin na knocë. Do të zemë edhe nona ke pak shpejt, po ky veç me shtinjën në radar dhe heq. Me shqifet, a din pak. Kur një ditë nona këtina për ma radarin, se hon, o plek! Ta shumë e tash me bo. Shumë pëlqen ky lloj humori, s'është humor për mua. Që? Ja, me marrë Niveli- dorën zemrën, me marrë pak i ki, a din e ki pak shprehun që të seriozitetin. Po, janë që këni folën i diçka i thoe, E thash, çka ke puna, diçka, Këtë i hangsh dy vo, diçka. Po. Dy vo, I po. hangsh dy vo, a din që është, çka këna bo të kesh, me nëratin atë. I qaj hongë. Zban, është mas respekt ndaj uniformës. I pa të hangër dy, o bac, se një torë ke, i hangërm dy, A, ti po Ky get, pi thot, i hangsh dy dhe me zaj që u bën në katra këti. po dhe që a din, I dojq. po Dhe get, kjo ju furë e bënë vjetër shumë. është. Dy vo. Jeta, Mos mo, respekt, mos Na respekt. priti bo në të kesh me këto. Ja, oj, s'ka Shumë vonë aty. pëlqen. Shumë, shumë, ke- Mirë, se Po, unë Çfarë s'jam. do të thonë dashuria për S'jam, ty? s'jam i dashuruar. Thuj po, për shembull. Thuj! Po. I hangsh dy vo! Pasha E që hangsh dy vo, apo që, Ej. a përse sa më relaks. me. Që? O Po, prek! Ja, me mos, dorën zemrën. Është gjithë respekt ndaj uniformës, sa të gertas, po sepse me fol. Ligji ty Mirë. s'ta lerë. Ja, Qysh e ki jam, më fal? Unë jam kadet Mimoz. Qysh kadet Mimozi? Emnin që ki? Mimoz. Mimoz. Me maz, Qysh ka mundësi Mimoz emnin? qasë, Ka mundësi, ka mundësi, Mimoz. Ky është binak me një qik, a sa e kanë qitë mimoz, a? Këti tani mos me do, mimoz. Mimoz. Po të pa, ja pas ka emnin normal, ty vish ta pas kanë lënë veç hajt. Ja, Po shoja kanë çetni, lënë. ja po kështu më kop me mua çaki. Jo, më vish të më duket çuditshëm. I kom të me. Jo, po ma ka shkru një ditë. Po, shkru, po normal. Vesh okej, Normal. po bas. Ligji është ligj. A duhet respektuar. Çka të më thonë dashuria për ty, Mimoz? Po, në, dëgjë atë djalë, unë s'jam i dashuruar fare. Nuk po moj. Pse? Po po më qeshin që shtë jem, që t'jes naj sebeptar, naj që shtë naj familjar, a din me naj qik, pa, pa dalin kafe atë më njëftu. Qa është ajo puna që? Ja, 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 qika e re. S'ban më qara vesh ashtu. Restrikt. Një shka fol. A din? Ajo mos më të kesh be bac. Qysh me dit be bac që ti je ty pëlqyq, më ta Qysh ona i të qaj. begenis, a de? Më thonë, me fol, jo me kesh aty më qara vesh. Shiko i Një e shka fol. E qysh do më martua bac? Marto, apo martohon, po, hajde para e kohë. Në unë për ndryshe jam i martuar me ligj. Ah, Them drejtën, po, me ligjin e okay. Me ligjin fle, me ligjin qohem, me ligjin ha. Them të me ligjin drejtën pi. është një fjalë rreshtë kush flen me ligjin quhet i lag. E valloj mirë thoj. Ose tjetra, kush ka më t'i prof mit, lelekja. E do. I hongsh një vu. Nëse Jo shumë mirë për shkojshit njëri me tjetrin, a? Ja, e kaloi mirë, atë qysh nga shkolla vështreshe tuti na kur asnjëherë asnjë akses nuk e kena pas Ja, mes veti. absolutisht. Kes. Kur. Sa me non, ama jo. A din, Dete ashtu nona sa me. kemi qu. E sa me sipërfaqësore, atë sa Po, për ja, me sa- la Mos sa respekt ndaj uniformës, atë djalë. Po na edhe kur jena civil ka shohëm, edhe në uniform shohëm, se s'ka.